Kë e mi dëgjuar dhe këngën Urrite u martove. Mund të ma përshkruash pak si tekst këngë, jo të ma këndosh, dhe më thënë... Këtë tekst e si... kuptova, se dhe po më vure prap të këndoj, dhe do marim jo, në vajnë dhe s'do përshojmë. Do këndosh pak më vonë prap. Dhe jo të keqen laj. Këtë këngë e kam shkruar vetë, edhe tekstin dhe muzikën. Nuk diskutohet nga ato gjëra që kalojmë në jetën tonë, se kush është ai që nuk është ndarë në jetë ose njofi një njerëz edhe me atë u martua ose përfundoi, është jeta e tillë, nuk kemi ç'bëjm. Prandaj është dhe Facebooku të jetë me jetë. Kështu që është mohabeti që kush është ai u rritë nuk ka dashuruar ose s'mban mend një ndarje ose një gjë. E thash pse mos ha bëjë unë. Edhe ndava që ndava. Doli edhe kënga. Dhe besoj se doli buku, domethënë duke dëgjuar njerëzit i falënderit të gjithëve si ata që na dëgjojnë, nuk e diskutojnë ata që na dëgjojnë, se ka njerëz ndonjëherë në fund diku që themi ne o fshat o në një shtëpi që mendojmë se s'na dëgjojnë, gjithë na dëgjojnë kur vjen puna. E kritikat i thon gjithë. Normalisht. Se sa thon të fjalën e mirë. Të fjalën e mirë. Prandaj ti marr me të mira, qofshi mirë atje ku na dëgjoni. Unë do të dëgjoj, do doja të dëgjoj edhe këngën Urrite u martove. Hajde ta dëgjojmë. Do dëgjojmë live apo do dëgjojmë të dëgjojmë pak në të regjistruar sipas ka cilësi më të mirë dhe live okay. Do ta dëgjojmë. Okay. Më don. Unë ty sa t'ka më dasht, por ti nuk më don. Zemrën mua më ke marrë dhe mua më mundon. Zemrën mua më ke marrë dhe mua më mundon. Urrite u martove dhe mua më harrove. Zemrën ma coptove dhe mua më shkatërove. Urrite u martove dhe mua më harove. Zemrën ma coptove dhe mua më shkatërove. Dhe të prap të mendoj. Kaluan në vite vesë të pash. Dhe të prap të mendoj. Rastësisht në rrug të pash, tjetrin për e kjafon. Rastësisht në rrug të pash, tjetrin për e kjafon. Urrite u martove dhe mua më harrove. Zemrën ma coptove dhe mua më shkatërove. Urrite u martove dhe mua më harrove. Zemrën ma coptove dhe mua më shkatërove. Kjo është një këngë, Arjan, që unë kam dëgjuar edhe në YouTube, por e kam dëgjuar edhe në një version live. Janë të gjitha edhe në YouTube. Po? Por është muhabeti që ato janë live, nuk janë, domethënë, është edhe kjo në nga studio ose videoklipi. Do kisha dëshirë, nuk e di ti domethënë, por do doja që dëgjuesit tan të dëgjoni pak Arianin. Dëgjuesit tim të para pak a shumë dëgjuesit tuaj se nga ju është që mjifni, me dëgjuesit të janë mirë, janë me jetë edhe hajde fut edhe një live. Tu të nderuar dëgjues, është Ariani duke kënduar live. Nothing. Nothing.
Po shikoj këtu Arjan që shumë njerëz kanë dalë, fillojnë të kërcejnë, të këndojnë bashkë me ty. Edhe më e bukur është se shikoj edhe flamurin shqiptar. Por ty nuk po të shikoj ku ke humbur këtu. Edhe unë për njerëz jam, edhe unë për njerëz jam. Se zaj ta dëgjoj, po ty nuk po të dëgjoj. Po janë të gjera që edhe kur këndon njeriu, nëse do të fitoj publikun, derisa del në publik, përndryshe rrim banjo e këndojmë la la la, apo e kam gabim. Normalisht. Ha, bro, marrim atë fushën e nënës kur thonë po këndojmë. Po. Ja që dalë dhe unë për para njëzve. Do takoj dhe njërzit, apo jo? Normalisht. Për publikun po këndon. Edhe jo dhe pa ata në qa do bëjmë? Ata janë si më da themi. Letë hikemi në jo vipat në thonjë sa jo nuk e di që kjuën emrat, po nuk qenë njëzit nuk jemi asin gjelpa. Unë këtë di për vete. Ne Arjan të njohëm paga shumë si këngëtar, jo paga shumë për të njohëm gogja mirë si këngëtar. Tash ma Angela? Duhet të dinim ti të ketë një jetë private, është normale kjo gjë. Opa, filluan të ketë në specë. Më okay, bëre si Arjani dhe ti. Pa. Dhe dorim dinim çka mund na thuash ti për jetën tënde private. Nëse mundesh normal. Bravo, m'pëlqen kjo. Po vetëm nga titulli jeta ime private nuk është jetë private? S'ka problem se ne duam ta bëjmë pak edhe jetën private publike. Meqense të bëjmë dhe muhabet kur thon lirshëm, nga që na dëgjojnë njerëzit, po të pak kënaqen dhe ata ç'a dëgjojnë. Jeta ime private, jam 37, mos duan dhe gjatësin, jo. Jo, jo, se ato e rrugullojnë në njëse. Jeta ime private, të keqen vlajnë, nuk jam martuar, pëse se... Jo se nuk kam pas dhe më rase, ose nuk janë gjetur njëzit, ose... Se lidhje kemë pasur gjithë. Po është shumë e vështirë dhe puna ime, ku lëviz jo në një shtet, në një shtet, jo... është shumë e vështirë për mua të pak, në dersa të hapë familje, dhe po vendosa të hapë familje, duhet jemi familjes. Nuk më përqen tipi që do djathas, majtas, nuk i kam qef këto gjëra. Do më thënë të deri diku profesionit të ka penguar të kryosh një familje tane. Edhe jo ka të bëjë, se po thashtë kundër të ndërgjë.